dëgjojmë të flitet që fëmijët me autizëm e kanë të vështirë të mësojnë dy gjuhë dhe dygjuhësia ka ndikim negativ. A është kjo diçka e vërtetë? Me një kërkim të thjeshtë, studimet tregojnë që një fëmijë dygjuhësh e zhvillon gjuhën njësoj si një fëmijë njëgjuhësh. Madje ka dhe studime që tregojnë efektet pozitive të dygjuhësisë në shoqërizim dhe komunikim. Si psikologe dhe terapiste me 25 vite eksperiencë që kam ndihmuar me mira fëmijë me autizëm, dua t'ju them që vështirësitë gjuhësore të një fëmie me autizëm lidhen me mënyrën se si një fëmijë neurodivergjent e zhvillon gjuhën dhe jo me numrin e gjuhëve që dëgjon. Çfarë dua të them me këtë? Një fëmijë me autizëm e kupton gjuhën natyrshëm, mëson nga konteksti, dallon gjuhën që flitet në ambientin familjar nga ajo që flitet në ambientin social dhe nga gjuha që dëgjon në ekran. Nëse fëmia yt po rritet në një ambient dygjuhësh dhe ty si prind të këshillojnë që të flasësh vetëm në një gjuhë, kjo e bën komunikimin e fëmijës të vështirë. Qëllimi nuk është të kufizojmë gjuhët, por të ndihmojmë fëmijën të zhvillojë gjuhën. Nëse ti si prind jeton në një vend dygjuhësh dhe fëmia yt është përballë dy gjuhëve dhe të këshillojnë të ndalosh së foluri gjuhën tënde, kjo ndikon negativisht në lidhjen emocionale me fëmijën dhe njëkohësisht e vështirëson komunikimin e fëmijës. Gjuha nuk është vetëm fjalë, por është lidhje dhe ndjesi. Mos hezitoni të përdorni dy gjuhët me fëmijën tuaj. Dygjuhësia është një mundësi për fëmijën tënd, e rëndësishme është që komunikimi të jetë kuptim plot.